Balina Bodinaku ka folur për herë të parë pas komenteve të Luizit, i cili deklaroi se vitin e kaluar në kohën kur ajo ishte opinioniste Big Brother, mbante gjatë gjithë kohës kraun e Donaldit. Në një intervistë, Balina u shpreh se Luizi duhet të respektojë opinionet që merren nga studio, edhe në rast se nuk i pëlqejnë për një temë të caktuar. Opinionet mbeten opinione, ti duhet ta respektosh, ta dëgjosh. Mund të mos pëlqej, por duhet ta respektosh opinionin e dikujt në lidhje me një temë të caktuar, tha Bodinaku, duke shtuar se edhe rastet e dhunës janë të patolerueshme. Ajo tha se gjuha e Luizit gjatë diskutimeve me banorët e tjerë shpeshherë është e papranueshme. Gjuha e Luizit Ilit herët e fundit ka qenë e papranueshme. Po të isha opinioniste aty do t'ja thoja patjetër.